Ka filluar gjykimin dhe grupit të Kumanovës, përkërëria thotë se ka provat mjaftueshme për dëshmuar fajsin, familjarët akuzojnë për trafti. Familjarët e protestuosve të dënuar për protestat kundo rastit në monstra akoma presin vendimin e gjykatës supreme, ata shprejnë të shgënjyën nga ministri drejtsis Adan Jashari. Ngelin edhe vetëm 10 ditë derisa ambasadorët i japin vlerësimin e tyre për tatën e zgjedhjeve, ekspertët thonë se mungon vullneti për krijimin e kushteve për zgjedhje demokratike. Vendoset bazamentin në rrethrotullimin e Çajit, asnjë nga autoritetet nuk merr përgjegjësi. Përshëndetje e të ndruar shikues dhe mirë se takohemi sërish kse radhëm edicionin që të lajmeve këtu në televizionin shenja. Në vazhdim të flasim më gjërësisht të rreth informacioneve të cilat i paralemruam. Ka filluar sot procesi gjysor kundur pjestarve të grupit të Kumanovës për të cilët përkororia publike thotë se ka provat një aftueshme për pjesë mare në terrorizm dhe organizim terrorist. Avokatët mbrojtës kundështojnë akt akuzën, duke thënë se bëhet fjalë për vetë mbrojtje, pasi grupi është sulmuar nga policia pa paralemrim. Familjarët e të akuzuarve nga nga tjetër, akuzuan se bitë e tyre janë viktime kurthit dhe trathis, duke akuzuar qeverinë e maqedonisë, Gjatë procesit gjysor pjesa më e madhe e kryqytetit, monitorohen nga forca të shtuara të sigurisë. 29 akuzuarit për rastin e Kumanovës u deklaruan në si të pafajshëm gjatë seansës e parë gjysore, duke kundështu arash për aktakuzën për terrorizëm dhe organizim terrorist. Në gjykimi që zgjati afro gjashtor shumisa pjesarve të grupit, e shvizuan fjallën hyrë se për të shprehu shgënjimin nga uthejtë si shqiptar në qeveri, por edhe nga akuza për terrorizëm, duke e cilësuar si skajshmërisht të pabazde me tendens për të njëlosur shqiptarët. Vetëm fjala terrorizëm dhe grup terrorist revoltoi pa mas gjithë pjesë marsit në luftimet e 9 dhe 10 majit, të cilët rikujtuan gjykatën se edhe në vitin 2001, pjesëtar të UÇK-s me po të njëjtat vepra dhe idea, kanë qenë të quajtur terrorist, ndërsa tani ato janë në pozita udhëhecse të shtetit. Prokurorin Aun Panovski vlerësoj se rasti i gushinësës dhe ati në lagjen e trimave janë rastet të lidura që janë kryer me paramendim nga grupi i cili po gjykohet. E për këto pohime, prokuroria siguron që egzistojnë provat të pakontestueshme, por avokatët mbrojtës kundërshtuan pohimet e kësaj prokurorie, që si pas tyre nuk ka dhe as një dëshmi konkrete as për rethanat e as për kohën e zhvillimit të luftimeve. Madje dje vepre në njëjtu a ka ngarkuar të gjithve njësoj, pa shpjeguar se cili akuzuar cili në role ka patur në luftime për këtë shka kur i përsërit nevoja që kjë rast të kaloj në duart e prokurorisë speciale. Me gjitha, gjukatës ja e rastit, tha se ndë nuk ka maras një kërkes nga Katisa Janeva për marjen e rastit, prandaj ndaj gjukimi do të vazhdoj në gjukatën e regullt. Ka shumë material, shumë prova, nga në e prokurorisë që kjerën përpëzuar, për ka edhe shumë dëshmitar për këtë rast. Cili shte që ndrimi mbrojqës? që ndrimi i tash në këto fjallë hyrësi ishte, vetëm që e të që se cilin plan e kemi ne që do ta do të ndërzojmë si prova dhe si shpjegim se dhe për kualifikimin juridik të delikteve, terrorizëm dhe organizata terroristike. Avokatët pohojnë se grupi nuk ka pasur për qëllim që të zhvilloj një aksion të tilë, por ka qenë policia ajo e cila i ka zënë në prit, dhe i ka sulmuar e para. E më pas, grupi ka shtënë në vetë mbrojtje. Avokatët kërkuan ekspertizë neuropsikiatrike për dëshmuar nëse grupi ka qenë në vetë djetë të plot gjatë luftimeve, por edhe të shijet nëse në momentin që janë në salë, janë në gjendje të flasin dhe të kuptojnë akuzat që ju bëhen. Pas i si që pohojnë klientët e tyre, kanë qenë të rahur brutalisht gjatë seancës e kaluar për vlerësimin akt akuzës. Por gjukata e hodhi poshtë kërkesën duke arsuetuar se gjendja shëndetsore e se cilit akuzuar kontrolohet vazhdimisht gjatë qënd në Burg. Si pas prokurorisë u e grupit kanë qenë shtetas Kosovar, ndërsa mbështetja bështetja logistike, gjëtsisht, dihma për të hyrë në Macedoni, për të gjetur vend strehim dhe armë, është bërë nga shtetasit e Macedonis. Pak paranisje së gjukimit familjarë është prej shgënjimin dhe hidrimin me politikanës shqiptarë në pushtet, që si tyre u kanë bërë kur djemve të cilat kanë ardhur të luftojnë për ideale. Në esët urojmë, shpresojmë dhe, dhe natërështë karkojmë nga bota demokratike, por edhe nga forcat demokratike të popullit Macedon, në poplit besëm që ka mes në qëvëri asësi, që këta njerëz, këta njerës të, njerës të trajtohen më branda ligjeve të cilët të janë për të gjithë qytetarët në Macedoni. Atu ishin kështë të tratuar, naturisht në kryet e asaj tratëhije që ndrën të qeveria e qeveria Macedonë. Gjykimi për rastin e Kumanovës mobilizoj një numër të matë të njësiteve të ndryshme policore, që patrullonin thuajse se në gjdo cep të qytetit. Policet vështronin me për pikëmëri qdo gjë që kalonte në diameter të afort me gjykatën, ku tashmë ishin siel pjestarët e grupit. Njësitet speciale siguronin rrethinë e gjykatës, ndërsa ekipet e tjera patrullonin në rrugët kryesore që qojnë për në gjykatë. Ndërtesa e gjykatës, por edhe i gjithë shkupi, vazhdimish monitorohen nga helikopteret. Seanca e ndërprerë sot do të vazhdoj pas nesër. Edhe në rastin tjetër gjithësor, familjarët e të dënuarve për protestat për rastin monstra në kohën se Gjukata Supremin nuk po je përgjigje dhe pse një vit që ka marrë në shqyrtim lëndën e tyre. Ate në shprejur të shgënyër edhe nga Ministri drejtsisat në një shari i cili si pas tyre ju ka premtuar se do të ketë drejtsi për rastin e tyre, mirë po ka ndodhur e kunder pasi që në Gjukata në apelit hiqen vetëm 6 muaj nga dënimi edhe atë nga ana Gjukasit Shqiptar. Gjukata supreme edhe pse gati një vit ka marrë në shqyrtim lëndën e Adem Abdullajt, i dënuar me dy vite gjysh më burk për shkak protestave në rastin monstra, ende nuk është përgjigjur në lidhje me kërkesin e familjarve. Kështu ka deklaruar Fatmir Abdullaj, print i të dënuarit Adem Abdullaj, i cili pyet se cila është arsueja për vonimin e përgjigjes nga anaj gjukatës supreme. Po e kam një pyqe dhiri të gjigjis supreme, me që se dhe ati kemi bon ankes, tashmo në mars bon një vjetë, përgjigje nuk na i pët, Urnin e kujt për presin ta shta, të lirohemi ma në pikti aktit ma. Dhe deris, deri kur do të bahën viktim shqiptarët kështu me politikan të korruptuar. A i pashtu ka thënë se ka pasur premtim edhe nga anaj ministrit të drejtsis Adnan Jashari se në gjykatën e apelit do të vjenë drejtsia në vend, por e vetëmja gjë që është bërë si pas ti ka qenë ullja e dënimit nga tre vite në dy vite e gjysë më burë pas gjitjit shkallës parë, që u denun me ka tre vjetë burkë gjashtë të rritë të shkupit, ajë de de është deklaru se kjo që ka ndodhë në Macedoni, ashtë në shtetet afrikane nuk ndodhë. Dhe ajë në premtoj, se në gjitjin e apelit, kanë njerëz gjishtarë, të cilën do të argumentojnë pa fajsinë, po për fat keqësisht, për fat keqë, ndodhë një gjënë të cilën është prekshme. Gjyhtari kryesor i be vendimin prej 3 vjetë vetë, 2 vjetë gjysë, a gjyhtari është qyptarë sa vetë kadriju. Abdullahu bëri krahasimin e shqiptimit të dënimeve në Tetov, ku për të njëjtat protesta janë dënuar nga 3 ose 4 muaj me burg, si dhe për rastin me protestat në Gjorqe, ku është dënuar vetëm një person. Familjarët kanë bërë apel edhe tek prokuroria speciale që ata të marrin lëndën në dorë, mirë po kanë marrë përgjigje negative. Në protesta që janë organizuar në shkup kundër rastit Mostra, gjykata e shkallës së parë dënoi 6 persona me nga 3 vite burg. Gjykata e apelit u konfirmoi fajsin duke u hequr vetëm nga 6 muaj secilit nga vendimi i shkallës së parë. Kanë vetur edhe një mbëdhjet të dit nga fati përfundimtar që ambasade e bashkimit e Europian dhe ajo e shëbas të do t'japin vlerësim, nëse zdjede të barakoshme parlamentare mund të mbahen më 24 krill. Ekspertët thonë se ka kohët një aftuashme për realizimin e reformave të kërkuara, për mungon vullneti politik të këtë dyja partit Macedonase. Edhe një mbëdhjet dit kanë betur deri në afatin përfundimtar, kur ambasada e bashkimit e Evropian dhe shtetëve të bashkuarat të Amerikës do të dalin me vlerësim nëse zgjedhjet e parakosh parlamentare mund ose jo të mbahen me 24 pril. Tre tema që do të jenë indikator kryesor të vlerësimi që do të bëhet më 20 shkurt janë pastrimi i listës o votuesve, regullimi i sferës e medjave dhe ndarja e shtetit nga partia. Ekspert dhe eksponent të fushave janë të ndarë në vlerësimet e tyre nëse deri me njëzët shkurt, mund të krihojnë kushtet për t'i dhënë aminin zgjedhjeve të 24 prilit. Nga Komisioni Shqetror zgjedhor njoftuan për televizioni shenja se nga dita e hënë, kanë filluar me grumbullimin e listave nga 10 institucione dhe nga Ministria e Punëve të Brendshme. Antari i KSHZ Subhia Kupi tha se deri më 15 ose 16 shkurt pritet që të dalin me të dhënat e para nga kryqëzimi i listave. Më pas, varësisht nga rezultatet e këtij procesi, do të bëhet një vlerësim i ri nëse do të ketë kohë që deri më 24 prill të pastrohet të rësisht lista e votuesve. Për temën tjetër po aqë të nëzëhtë, regullimin e sferës e medjave, kreu i shëgëmës në Sër Selmani thotë se ka kote mjaftueshme, por mungon vullneti politik të këtë dy partitë Macedonase. Ko ka sa dush, por nuk ka vullnet politik për partive Macedone që a, të bënë reforma të vërteta në sistemin e medjës. Të dy partit, edhe vëmëroj edhe lësë dëmëja me metoda bolshevike përpichin që të diskreditojnë a, propozimet njërë zotin Van Hojtë dhe propozimet e ti. Unë mendoj se nëse faktorin ndërkomtar bashkimi Evropian dhe shtetë bashkuar që ndrojnë fuqishëm bë zotit Van Hojtë, në fund të ditës edhe vëmëroj edhe lësë dhe mëja do t'i pranojnë këtë propozime se nuk ka rrugdale tjetër. Si pas Selmanit, edhe pas ndryshimeve ligjore ka ko për implementimin e të njëjtave, a i thot se ka hapsir që a fatet për reformim të sferës mediatike të shkurtohen dhe që limit të arrihet në kohë. Në fakt duhet të propozohen 5-6 amendamente dhe ato për 24 orën mund të miraton në kuvend. Pasta i qështja është e implementimit. Partit nëse nuk ka një eftu shumë ka të mund të shkurtojnë a fatet për propozimin dhe zjedhe në antarve edhe në këshilin e agjensis për media, edhe në këshilin programor të Radio Televizion me Kjonis. Do thot, nëse procedura e regull të është 30 dit, atë leti bëjmë 10 dit apo 15 dit, dhe kështu i shkurtojnë edhe, edhe afatet për zjedhje e këshilave të re. Tema më e enzete cila përsëritet në disa raporte e radhazit e Komisionit Evropian, por që akoma nuk gjenë përmirësim është ndarja e shtetit nga partia, Kjo nënkupton që zyrtarët partijak të moske që përdorin mjetet bugjetore dhe qeverin për promovim partijak. Kjo temu alarmua më shumë me paracitjet e fundit të ish kryo ministrit Nikola Gruevski në projekte të qeveris për kra kryo ministrit aktual Emil Dimitriev. Ambasadorët e vendeve të bashkimit e Europian vazhdojnë të shprejnë për krahje në pare zervë ndaj prokurore speciale ka tisa e neva dhe prokurorisi saj. Përvecuësit e disa vendeve të bëhez kanë takuar dhe për graur janeve, ndërse edhe vetë ambasadori bashkimit e Europian në shkupa i vorav ka konfirmuar në bështetin për pavarësin e kësaj prokurorie për mes e rjeti social Twitter. Të gjithë ambasadorët e bashkimit e Europian në shku pofrojnë bështetje e fort për pavarsimin e prokurore speciale Katica Janeva dhe punën e saj. Shkrojnë në rjetin social Twitter euroambasadori Aivo Orav. Janeva u takua me pothuaj se të gjithë përvecuesi diplomatik të vendeve Europiane në Macedoni. Takimi nuk ishte i lajmruar, ndërka që Janeva është fotografuar me euroambasadorin dhe kolegët e ti diplomat, përvecues nga Franca, Holanda, Gjermania, Spanja si dhe ambasador të tjerë të vendeve të tjera antare të bëhesi. Janë e më herët të premë të nështakuar edhe me ambasadorin Amerikan në Malqedoni Gjezbeli, nërsa delegacioni Amerikan në misionin e OSBE siftoj të gjitha partit politike të cilat një zëri vendosën për emrimin e janëvës që publikisht të punën e prokurores speciale në të gjitha fazat e punës e saj. Dekleratat e njërës parti politike, vëmëro dhe pëmëne dhe liderit e saj që e sulmon punën e prokurores speciale, akoma është një burim shqecimi, shkrua në komunikatën e delegacionit Amerikan në OSBE. Kabineti i kryetarit të BDI-s Ali Ahmeti ka lëshuar një komunikat në cilën theksohet se disa politikan kanë shpëndar për gjime në duar të kriminelve të cilët propagandojnë për të dëmtuar imajin e zyrtarve të bashkimi demokratik për integrim dhe ish pjestarve të ish uqekës. Si pas kryetarit Ahmeti, zjedhe ashme parlamentare që të duhet të mos bie në prej shpifjeve. Këto zjedhe janë me rëndësit i ashtë zakonshme, pra ndaj liderët partijak duhet të tregojnë për gjetsin më të lartë për të ardhme në vendit, thuhet në komunikat. Në fund, ftojnë që të mos bie në prej akuzatave të shpifjeve dhe të akuzave, por të blesojnë ofertat për zhvillim, stabilitet dhe siguri. Ndrojmë temë, një bazament i vendosur së fundi në retrotullimin e lagjen fush të pëhanë kanë gjallur mister në opinion. Institucionet kompetente ose deklarojnë se nuk kanë informata se kur dhe nga kush është vendosur ose e hetin përgjetsin tek institucionet tjera, se qëfar do të vendoset këto, këto ditë mbetet të sialohet në të armen. Në referotullimin e lagjes fush të opan është vendosur një bazament në rethana shumë të paqarta. Kanë kaluar disa ditë prej se është vendosur ky bazament aty, por nuk dihet fati mëtejmi ti nëse në të do të vendoset ndo një përmendore apo ndo një shatërvan. Informata nuk kanë asë nga qyteti i shkupit, këtë gjela të kuptuat vetë kryetari i shkupit Kose Trajnovski, i cili në pyetjene parashtruar nga televizioni Shenja, nëse në këtë bazament do të vendosët ndë një përmendore apo shadërvan, a ju përgjigjë. Në për pëstu shumë e zëndë. Për herë të parë po të gjoj për këtë. Duke pasur parasysh se vendi për të cilin flasim, ndodhet mes komunës e qairit dhe komunës e butelit, ne tentuam që të marim informatarët kësaj qështjen nga këto dy institucione. Nga komuna e Buteli deklaruan se hapsira ku është vendosur bazamenti ndodhet në teritorin e komunës e Qajirit, ndërkaq nga komuna e Qajirit nuk ka nas një informatër edhe vendosje se këti bazamenti. Kjo është bazamenti vendosur disa dit më parë në lagjen Fushtoban, për të cilën as qyteti i Shkupit e as komuna e Qajirit. Nuk e ka një den se nga kush është vendosur, kur është vendosur e aqë më pak se qfar do të ndodhë më tej me këtë bazament as kush nuk di të japë sëqarime nësa i do të mbetet i til, apo mbi të do të vendoset të ndë një përmendora apo shadërvan. Bazamenti i vendosur para qetë mister edhe për qytetarët, të cilët po ashtu nuk e ka një denë se për qfarë bëhet fjalë dhe cili do të jetë epilogu i ti. Propozim ligji për zonat e lira shëndetësore ka zgjuar debat mes deputetëve të LSDM-s dhe vmro të BMN-s, derisa pushteti premton zhvillimin e turizmit shëndetësor dhe hapjen e vendeve të reja të punës në spitalet e reja që do të hapeshin në këto zona, opozita druhet nga zhvillimi i tregut të zi të organeve. Sipas LSDM-s, këto zona do të jenë vetëm për të pasurit, ndërsa të varfrit nuk do ken qasje të kenë qasje tek këto shërbime. Propozim ligji për zonat e lira shëndetsore për plas deputetet e vëmëroz dhe LSDMS. Deputetje LSDMS Lidja Dimova akuzoi se këto zona ndërtojnë për biznes dhe transplantim të organeve. Si pas deputetes Dimova, këto zona do të kënë shërbim të shtrejnë shëndetsore dhe qytetarët e vafer nuk do të mund të kryojnë shërbime. A ku ima me një organ, a ku ima nekoj bogatash, Nëse ne kemi organe dhe ka ndonjë të pasur i cilit i duhet një veshk, mirë po në vendin ku jeton a i ka një regu dhe lisë se kur ja vje rendi të bëj transplantim dhe në vend që të pres rend do të gjej një zonë shëndetësore si kjo në Macedoni dhe do të vit të ablej veshkën dhe të vazhdoj jetën. Pra ne vazhdojmë jetën atyre që kanë, ku shka do të ketë, nuk kanë thënë kote të parët. Ndo dhe dhe eskalimi i tregu të zi si rezultati këtyre zonave shëndetore, për shkak se fillojnë që të shiten veshkët posa që rrisht nga të varfrit. Numri më i madhi veshkove të shitura janë nga të varfrit. Mirë po, Sashko Vasiljevski nga radhët e vëmëro dhe pëmënes, këtë zona i shek nga prizmi i punësimeve të numërta dhe me akuzat se lësë dhe më pëmundohet i nga vendi investitorët e jashtëm. Kese vrabot atë lujë, edna bolnica da poro funksionira. Do të punsohe njerës për të funksionuar një spital së paku duhet të ketë 300 deri 400 të punsuar. Mua më shqetsoni se deri sa ju jepet mundësia të vini në pushtet, shtrojt pyetja a do t'i largojmë nga vendit të gjithë këto investitor të huaj. Do t'i largojmë jashtë rreth 15.000 të punsuar. Jep një shanse, shteti ka liqë, nuk do të lejohet tregu i zi dhe shqitja organeve, as manipulime me tatime jep një shanse të kemi zonat të lira shëndetsore. Në diskutim dhe replika u përfshinë dhe deputetet tjerë të mazhorancës dhe të opozites përfshikët u edhe zëvendës Ministrin e Shëndetsis, Jovica Andovski. Zonat të lira shëndetsore, si pas qeveris, parashikojnë kryimin e kushteve për tërheqin e investimeve të huja në fushën e shëndetsis dhe tërheqin e teknologjis më bashkohore shëndetsore, vendostin e metodave të reja shëndetsore dhe procedurave të reja shëndetsore, si dhe nëzitin e turizmit shëndetsor. Si pas propozim ligjit, investitorët në këto zona do të lirohen nga pagese tatimit personal, tatimit të fitimit, ndërsa në piesën e pajisjes mjekësore dhe materialit për ndërtim, këto investitor do të lirohen nga të vëshëja dhe dogana. Marveshje me fësë shëmën, ata du të mund të lidhin vetëm për shërbime që nuk realizohen në Macroni. Lëviza Besa ka kritikuar pra shërbimet publike në shëndetsin Macedoni duke u degraduar si rezultati politikave të gabuar a shëndetsore të vëmëros dhe bëdi si pas kësaj partije. Në këtë të tim ishin edhe ndryshimet e fundit në ligjim për mbrojt e shëndetsore me cilat po dhe diskriminohen në shumë baza mjekët e rinjë specializantë. Kjo ligj parashe që gjdo njëri nga specializantët privat të punoj 8 orë në dit dhe njëherë në javë 24 orë pandërprer të kryet e tyra të vendit të punës dhe të gjopitet për thyurje të disiplinës në punë, ndërsa nga nga tjetër të mos pakuet as një denar rok, mos të ketë sigurim pensional dhe shëndesor, theksohet të ndërtë të tjerash në reagimin e Levizjas Besa. Pra ndaj, Levizja Besa kërkon urgentisht të tërhiqen këto ligje të dëmshme dhe të ofrohen zgjide konkrete për sanimin e kësa gjendje. Besa vlerëson se një pjesë të madhe të faj dhe të përgjëtsis për këtë gjendje e kanë edhe ministra shqiptar nga radhët e pëdhijis që kanë u Ministrinë e Shëndecis. Një vit pas vdekjes të Tamarës në nëndvjeqare e cila nuk mori në dim për operim jashtë vendit. Aktivist dhe familjaru të bua në protesta paqësore para prokurorisë. Ata kërkojnë përgjësi penale dhe morale nga Ministri Shëndesis Nikola Todorov, të cilin e cilësojnë si fajtor kryesor. Në protestu para qitë edhe një prind shqiptari cili thotë se vajza e ti vua nga një e mundje, por refuzohet nga institucionet. Janë bajtur protesta paqësore në ndër të Tamara së vogëlle e cila ndëroj jetë një vit më parë. Protestu e si të mblodhën para prokurorisë publike në shkup nga ku kërkuan dorheqen e ministrit të shëndecis Nikola Todorov të cilin e akuzojnë si fajtorin kryesor për vdekje në nëndvjeqares Tamara Dimovska. Zhëklina Dimovska në, në e Tamarës tha se i vjen keqë që ende nuk janë të njohur autorët e krimit. Ajo e përlotur tha se edhe pse prokuroria publike përpi që të fshe fajtorët kryesor, publiku e di se fajtori kryesor është ministri Todorov. Këtë në vi bëshe malëci, që... Një vit ka qenë mjaft që të bëni diqka. është e vërtet se ka shumë të dyshuar, por njeri unë e pare harroni. Pse e largonin nga rastia të... Në protest përveç aktivistove të shumë, të mori pjesë edhe një prindi cili gjithashtu ka gërkuar ndim nga shteti për të trajtuar vajzën e ti një mbëdhjet vjeqare, e cila për fat të keq ka të njëton së mundje si Tamara. Fadula Saliu u tha se edhe psa i dyher dhe një më tani ka gërkuar ndim për vajzën e ti Hanita, u refuzua me arsuetimin se është lindur me të meta. Operacijate... Rasti i Hanitës është i njëti me atë të, të tamarës, ajo ka një shtërëmbërim të shtyllës kurizore dhe në qoftës e këtë vit nuk do të marë ndihmë, karoca nuk është larkësaj. Diri më të një katër herë kemi qenë në Ankara dhe shdo gjë është paguan nga ne, nuk kemi më fuqi. Operacioni aqësa e di kushton 20.000 euro. Ne kemi dërguar kërkesa tek fondi, por dy herë në refuzuan. Një vit pas vdekjes së tamarës së vogël, Prokuroria Publike akoma nuk kanë gritur as një padi penale ndaj atyre që janë përgjegjes për vdekja në saj. Në nëndveqarja Tamara Dimovs ka vuante nga skolioza, por si shkaki vdekjes së saj nga mjekësia ligjore u potencua bronkopneumonia. Dy lideret të partive në pushtet i Mustafa dhe Ashim Thaci kanë kritikuar pretendimet opozitës e marveshet për asociacion në komunave serve dhe ajo për demarkacion me malin e zjetë në tojnë vendin. Nën persona kanë humbur jetën dërsa, jetë ndërsa 150 vjetë të tjerë janë lënduar si pasoj aksidentit e kërudhor në qytetin Bad Aiblink në Gjermaninë. Do vazhdojmë të i me zhvillimet nga lajoni dhe s'kena ndërkomtare. Dy liderët e partive në pushteti sa Mustafa dhe Ashim tha kanë folur edhe sot, por që shtet e diskutueshme në vend edhe njëra ta kanë kritikuar pretendimet opozitës se marveshet për asociacion në komunave serbe dhe ajo për demarkacionin me Malin e Zi e të mtojnë vendin. Krye Ministri Kosovës Isa Mustafa në një tryez me civile ku po diskutohet situata aktuale në Kosovë, ka thënë se koalicioni u dheqës ka në konsiderat për gjdo deklerat ose qëndrim të dhenë nga shoqeria civile për situatën aktuale, pavarësish nëse pajtohen ose jo. Mustafa konsideron se edhe dialogu indihmon vendit dhe është të rrugë për zgjidhje në problemeve. Nërë të tjera, i tha se kanë gjetur gjutë të përbashkët me të gjitha pakicat në Kosovë, edhe dialogu me ka qenë kyqë për integrimin e tyre duke përfshire dhe serbët të e veriut. Dhuna nuk mund të jetë alternativ sepse ajo rezikon të dëmton imajin dhe gëzon kunder shtarët e pavarësis të Kosovës. Sa i përket dy marveshjeve e para, ajo për asociacionin e cila del nga marveshja e prillit të vitit 2013, do të themelojt në basta vendimit të gjukatas kushtetues, ndërsa të për demarkacionin me malin e zi, Kosova nuk humb as një pëllëm tokë, tha Mustafa. Kërëj ministri tha se këto dy të fundit nuk janë kauzat e opozitas. Edhe zëvënd skurë e ministri Kosovës ha shimë tha që gjatë këti diskutimi, tha se gjukata kushtetuese ka gjetur disa nenet të asociacione që nuk janë në frimën kushtetuese, por që lejon formimin e saj, dhe u zotua se do të respektojnë për përpik mëri. Nërsa kur foli për demarkacionin me malin e zi, tha që i tha se ka qenjë një marveshje transparente e cila është në shkruar në bas të hartës së vitit 74 dhe pak o ahtisarit e gjithashtu edhe hartat e natos. Generali i Serbi Bosnjës, Zdravko Tolimir, ka vdekur në burgu në Hagës, ku a i povuën të dënimin e përjetë shëmë për genocit. U thesi Serbi angazhuar për bashkëpunim me tribunali në Hagës për krimet në ishë Jugoslavi, Rasim Ljajic, i ka thonë televizionit Serb për rëtës se Tolimir ka vdekur në brëmjën e së hënës në qendrën e paraburgimit të gjykatës së okëbës. Vdekja di është konfirmuar sot edhe nga tribunali Hagës. Ajo është të marrë i sëmur nga qendra e paraburgimit të gjykatës më përëm rreth orës nëndë. A ka marrë për kujdesje mjekësore, por a i vdicë, ka thënë sot zëdënësi i tribunali të hagës në nënat Golqevski. Tolimir, 67 vjeqarë, konsiderot të ketë qenë krahu i tjathi shefit u shtri serve në Bosnia Ratko Mladic, i zile aktualisht është duku u gjikuar në hak. Zdravko, Tolimir është dënua në vitin 2012 me burk të prijetëshëm për rolin e ti në genocit për krime kundë njëzimit dhe për krime të luftës të kryera gjatë viteve 92-95 në Bosnia. Gjatë luftës në Bosnia kam vdekur rreth 100.000 persona. Si pasoj aksidentit e kur në qytetin Bata i Blink në Gjermani, numri të vdekurve u rrit në nëndë, ndërsa 150 të tjerë u plagosën. Zyrtarët të se numri të vdekurve mund të rritet, theksojnë se të lënduarit janë transferuar në për spitale private me helikopter. A i theksoj se me vështirësi mund të arrijet në vendodhe e incidentit, duke shtuar se për këtë shkak punimet e kërkim shpëtimi që vilohen me vështirësi. Në vendin ku janë përplasur trenat, gjendet një linjë e Dy trenat janë përplasur kurse më pas vagonët e një treni janë rëzuar. Sharf gjithashtu bëri të ditur se ende nuk mund të dregot as një lidh, as, as në lidhe me shkakun e këti aksidenti. I dërguar i Rusisë në NATO Aleksandar Grushko ka të rejqër vërrejten se Moska do të përgjigjet në daj grumbullimit të forcave të aleancës afer kufive të Rusisë. Jemi sigur se qdo kush në NATO kupton se këto përgatitet alansës që janë bërë për gjatë kufive tanë nuk do të mbesim pa përgjigje ushtë arakotekniket, tha Grushko. A i më tutje ka insistuar se Rusia nuk do të bëjë kompromis me interesat e saj sigurisë. Ndërkohë, përfajcuësi special për linde e mesme dhe Afrikën e i presidentit rus Vladimir Putin, zvendës ministri jashtëm, Mihail Bogdanov, u takua me Salih Muslim bashkë kryetarin e PYD, e cila në Siri është krahu i armatosur i organizatës terroriste PKK. Në një dëglarat, se në takimin në mbajtur dite në djeshme janë negociuar zhvillimet në Siri dhe bisedimet e Siris të mbajtura në Gjenev të Zvicrës në nëdheqen e kombeve të bashkuarat. Lufta kundër terrorizmit, bashkëpunimi për të asgjesuar i sisin në Libi dhe kriza e klandestinve në Europë kanë qenë në qendër të takimit të mbajtur në shtëpinë e partë mes presidentin Amerikan Barack Obama dhe ati të alianës Sergio Mattarella. Në visetën e zhvilluar në dhomën ovale, Obama dhe Mattarella në nënvizua nevojnë për të ndihmuar Libin në formimin e një qeveri e të unitetit, teksa aktualisht operojnë dy qeveri paralele për të cilave vetëm njëra e njohur nga komuniteti dërkomtar. Kjo do të nalejoj që të ndihmojmë Libi që të ndërtoj kapacitetet e sajtë siguriz për të luftuar për e ISIS. ISIS-it për të fituar terren në atë vend, deklaroi Obama për gazetarët pas takimit, duke përdorur një akronim për ISIS-in. Forësat e shtetit islamik pra isisit kanë sëllmuar infrastrukturën e naftës në Libit dhe kanë marë kontrolin e qytetit sirte, duke shfrizuar vakumin e kryuar nga grindjet mes dy qeverive. Obama dhe Matarella diskutuan gjithashtu edhe krizën e refugjatëve me cilën për përbalet e Europa dhe situatën në Irak dhe Siri. Matarella tha së është edhe mëzdoshme një qasje balancuar mes nevojëva humanitare të refugjatëve dhe nevojën e sigurisë kombeve në Europë. Berame sportive dhe përmbyllim këtë edicion të lajmeve të ndruar shikuët në nëmbedit që vë për o mendjen, ndërsa sigurisht për më shumë informacione, klikoni në faqen tonë të internetit shenja.tv. Nga unë, atën e mirë.